Në 24 orët e fundit në vendin tonë janë kryer 2560 testime për të cilave kanë rezultuar pozitive me virusin SARS-CoV-2 694 qytetar. Në 24 orët e fundit janë shëruar 351 persona. Aktualisht në 3 spitalet COVID po trajtojnë 412 pacient, 13 në terapi intensive, nga të cilët 3 të intubuar. Në 24 orët e fundit në vendin ton janë kryer 2560 testime, prej të cilave 423 testime janë kryer për arsye depistimi. Kanë rezultuar pozitiv me virusin SARS-CoV-2 694 qytetar në 24 orët e fundit. Rastet pozitive të konfirmuara në 24 orët e fundit janë identifikuar në këto bashki: 334 raste në Tiranë, 41 në Berat, 39 në Fier, 36 në Lushnjë, 32 në Vlorë, nga 28 raste në Durrës Gramsh, 19 në Kavaj, 17 në Sarand, 14 në Malakastër, 13 në Kruj, nga 12 raste në Kurbin, Mirdit, Gjirokastër, nga 10 raste në Lezhë, Bugradec, nga 7 raste në Kukës, Kuqov, 6 në Korçë, 5 në Shkodër, nga 3 raste në Has, Puk, nga 1 rast në Elbasan, Tropoj, Përmet, Dibër, Bulqiz, Peqin. Aktualisht në 3 spitalet COVID po trajtojnë 412 pacient, 13 në terapi intensive, nga të cilët 3 të intubuar. Me gjithë përpjekjet e mjekëve, në 24 orët e fundit kanë humbur jetën 6 qytetar me SARS-CoV-2 pozitiv në spitalet COVID. Mjeku 66 vjeçari Lirian Draçi, një 28 vjeçare, një 61 vjeçar, një 76 vjeçare dhe një 78 vjeçar nga Tirana, një 63 vjeçare nga Elbasani. Në 24 orët e fundit janë shëruar 351 qytetar, duke e çuar numrin e të shëruarve 13804 që nga fillimi i epidemisë. COVID-19 statistika. Rastet e reja ditore 694, të shëruar në 24 orë 351, të shtruar në spitale 412, humbje jetë në 24 orë 6, testime ditore 2560, testime totale 160451, raste pozitive 29126, raste të shëruara 13804, raste aktive 14685, humbje jetë 637. Shpërndarja geografike e rasteve aktive sipas qarqeve: Tiranë 7158, Durrës 1182, Fier 1169, Korçë 844, Shkodër 812, Elbasan 762, Vlorë 686, Lezhë 635, Berat 501, Gjirokastër 439, Kukës 356, Dibër 141.